është kështu e hapur, pse na bien flokë, të besoj ka disa arsye, po cilat janë ato arsye të kryesore, sidomos që lidhet me vjeshtën, me nisjen e shtatorit, tetorit. Atëherë, me dy fjalë ta nisim, zakonisht njeriu ka një cikël për punën e qimes, që i themi. Dhe vetë fjala është cikli i qimes quhet? Po. I qimes për e them shqip, se trikologia është ajo që merret, shkenca që merret nga fjala pelazge triko, trikologi, do dhe... Po ne për i themi qimes. E di pse e thash qimes, sepse është puna që ta gjejmë në gjithë trupin, e kupto? Pa tjetër. Po se... ndryshon në pjesët ndryshme të trupit këtë cikl? Si jetë është e njëjtë. Si jetë është e njëjtë, pra përveç... qimja të njëjtë në cikl ka? Po, përveç vetullove që kanë një jetë më të shpejt, do më thënë, në ndrim, flokët edhe qimet e trupit janë, do më thënë, ato që janë në të njëjtën cikl. Dhe vjeshta është momenti? Tani, do të shpjegoj. Njerëz 70 vjet ndrojnë flokët, prandaj ka shumë njerëz që alarmohen kur shikojnë që bëhet ajo, se janë ato fazat anagen, telogen, katogen, po e thënë kështu, po po e thjeshtoj. Po. Bëhet ndrimi i flokëve siç bëhet ke shpendë ndrimi i pupllave dhe është asnjë gjë, është një gjë fiziologjike, ka shumë njerëz që alarmohen, ne na vijnë edhe na të alarmuar, unë bëj për llogaritjen e shumë vjeçare të shtatës dhe del që është brenda ciklit. Pra është brenda atij 7 vjeçare po, që brenda sepse ka njerëz që mund të thonë që pse po mbien këtë radhë kaq shumë. E po ka pra, nga frika. E sfigova, për okay, te sfigova. Po, e kuptova. Në qoftë se për shumë je 21 vjeç, je 28, je domethënë je shumë vjeçare shtatës. Okej. Okay. Mos u trembni se është brenda asaj. Domethënë ke 6 tata, ke 6 ta fillon, ke 7 ta është çik më theksuar, pastaj. Ah, interesante. Pra duhet që të plot pjestohet me 7. Po, në qoftë se ti je brenda kësaj, mos u tremb se është ndrim qartë. Pra, qik... 14, 21 vjeç, po, 28, po, janë këto grupmo. Deri se një s'ka, po, mbi 21, po shumë, 28, po, 28, po, se nuk ka, 28 e qërë i bje, jo, 35 e më. Cikli qimes fillon më vonë. Se po përme dhe. Po themi se... Bas 20 së fillon këtë cikli. Deri 21 ka fuqitja e zakonshme. Pa tjetër, dhe nuk dalon. Pra, thot po shumë keratin, deri 21, apo nuk ka të bëj? Keratina është, shiko, keratina është proteina që përbën flokun, por nuk do të thotë që prodhohet. Ajo janë element tjerë brenda flokut që prodhohen, po mbi të gjitha është folikula, foleja e flokut, që është në formë karafi të verës, që ose ke parasysh është e hapur poshtë dhe e ngusht lartë, ajo që mban bulbin, që mban rrenin e flokut. Pa. Dhe ajo është shumë e rëndësishme. Shkaktarët që dëmtojnë folikulin janë ata që japin alopeci, është termi i rënës flokut, alopecia.